Prapë se prapë po punoj me dramë, me regji. E, inspektorët, s'pja u përmeni emna se janë shqiptarë, e, të cilët më përcillshin si nacionalist irredentist, e prish rendin edhe qetësinë. Ky është aktor, po ky është tu bo edhe organizimin mrena në shtëpi të kulturës. Për mu. Dhe më thonë, jem konë gjithmonë nën thundër, por pasha Zotin që ku ndërzu. Shumë i ri atëherë që me qenë, mi pas në atë presion. 18-17 vjeçar, 19 vjeçar. Si e ka prit familja këtë pasion? Familja janë hallastishme mu. E dishin që sot jam, nesër s'jam. Babi ndjes pas nana. Ata e kanë ditë që për çdo mbramje kanë shku policia tu e pyet babin në Ballkanin e Suharekës ku e ki djalin. Është edhe baba e ka mbajt gjithmonë kapelën e bardhë.